Shpresoj që sot paktën gjysma e qeverisë nuk ka ardhur me fjalime të gatshme kundër meje, jo se nuk ka kush ja shkruan, por se njeriu që normalisht duhet ja shkruante sot po i dritet dora. Edhe atyre që janë ministra e që kanë vendosur të lexojnë këto trakte, po i merret zëri. Ndoshta mas dy javësh shumica e këtyre nuk do jenë aty ku janë. Edhe kam sot një lajm të mirë për gjithë shqiptarët. Rilindja për fatmir po bie. Më vjen mirë që para dy vitesh shpalla publikisht funeralin e Rilindjes. Funeralin e Rilindjes. Mori 2 vjet kohë për të ardhur deri këtë ditë, por duhet edhe ngajherë 2 vjet për të shmangur një të keqe. Mendimin e pakursyer të shumë shqiptarëve për i të vërtetës. Edhe timen modestisht. Kanabistët edhe krenaristët, që ishin dy shtyllat e Rilindjes, e bën vetë pjesë të mbetur të funeralit. Disa të kanabistët, nga pesha e frikës edhe nga pesha e krimit, ikën në drejtinë pa ditur, disa janë burg, disa janë drejtinë burgut, pjesa tjetër këta krenaristët, nga idiotësia edhe ata u shpërndan duke lënë Rilindjen vetëm, siç ka mbetur sot. Sot Rilindja është ngordhur, pa frym dhe është gati për ta varrosur publikisht. Për ata që nuk e kuptojnë, ç'a po them? Pra ç'a është kjo politike letrarizuar, po ja shpjegoj. Mendoni sikur jemi në një pyll. Edhe aty befasisht hyn një bish e marr, e çmendur, e urritur, e tërbuar, që nuk shef. Vetëm kafshon, edhe vetëm do të haj. Se nuk ka mend, nuk ka eksperiencë. Ka vetëm oreks. Kjo ishte Rilindja në 4 vitet e fundit. Kishte vetëm oreks. Nuk ishte mend. S'kishte ide. S'kishte pasion. S'kishte shpirt. Edhe kjo është arsyeja që sot gjithë kafshët e tjera të pyllit janë mbledhur për ta vrarë edhe për ta zbuar nga pylli. Edhe faktu mendoj që rrugë tjetër nuk ka. Nëse duam të çmëtojmë Shqipërinë, duhet ta heqim Rilindjen qafe. Pse ndodhi kjo? Pse ndodhi kjo? Për gjithë ju miqtë e mi të dikurshëm, ju besoj e dini pse ndodhi kjo. Për shkak të njeriu, për shkak të Edi Ramës, ky erdhi në pushtet me votat e socialistëve, edhe qeverisi gjithkohon, edhe sot e kësaj dite, me i grup keqbërësish, që quhet Rilindje. Çfarë ishte Rilindja? Çfarë është sot? Mbeturinat e korruptuara Partisë Demokratike, mbetjet e degraduara të Partisë Socialiste, gjithë lloj farë lloj mediokrish, trafikantësh, banditësh, gjobaxhish, drogaxhish, pazarxhish, kumarxhish, vulaxhish, kazanxhish, delenxhish, pra më shumë xhin se sa xhinde. Kjo ishte për fat keq Rilindja e parë në botë që ka kaj shumë xhinde. Po nuk ka një poet. Kishte në fakt një piktor. Po dhe ky piktor që kishte Rilindja është shumë i aftë për vizatuar xhinde. Pa ka parë njëri të vizatoj një njëri? Asë njëri. Një piktor që nuk ka aftësi të vizatoj një njëri, aq më pak njëri duke qeshur. Për shumë që mund të vizatoj? Po të thua vizatoj Mark Frokun? E qanë, se to xhinde dhe këto mostrat i bën shumë bukur. Ti thua vizatoj Pandin? Nuk besoj se e bën, do të vjen keq pandi, po unë jam i vindur. Mark Frokun e qen se këto mizorët e këto banditët i kthen në vizatim ai. Kjo ndodhi pra. Edhe kjo nuk është lirësi. Kjo është realitet. Kush ishte motra e Rilindjes në këto 4 vjet? Rilindja gjithçka. LSI-ja diçka. PDU-ja pa çka. Gjithë të tjerët çka? PD-ja, PS-ja s'ka. PD-ja s'ka, edhe Rilindja kap. Kjo ishte motoja në këto 4 vjet, edhe kjo po ndodhur. Edi Rama për fat keq. I donte të gjitha. Ai donte çdo gjë. Edhe qeverinë, edhe partinë, edhe drejtësinë, edhe ekonominë, edhe prokurorinë, edhe garancinë, edhe tradhtinë, edhe neverinë, edhe bezdinë, edhe maninë, e remazin,
edhe Shqiprin, o sigurisht, këtë të fundit nuk mund të jajabim, edhe nuk do lejojmë të amari. Thënë këto, këthejmë këtë qështja ditës. Kushtë qështja ditës sot? Do ketë, apo nuk do ketë zjedhe në Shqipëri? Dhe në qësi do ketë, si do jenë ato, edhe kur do jenë? Unë ditë themë sot, se zjedhe duhet, edhe duhet ketë. Gjitha ta që vënoj zjedhe në kësa krize, në cilën jemi futur, bëjmë vetëm një gjë, e shtynë 18 qershorin dhe përshisojnë zgjidhje në krizës. Dhe dini të binur që kriza më e keqe është kriza më e gjatë. U mund të themë sot se partia që kam derin drejtoj, Libra, është e vendosur ty në zgjidhje, sigurisht bashkë me gjithë partitë tjera, kur do që zgjidhje të mbahen, dhe në këtë pikë ne kemi ndryshin madhë me gjithë ju tjerët. Ne jemi në opozitë, me gjitha partitë në parlament, me gjitha partitë në qadër, por nuk jemi në opozitë me kushtetutë të Shqipërisë. Ne duam të ketë zgjedhje, sepse zgjedhjet janë e vetmja mënyrë që Shqipëria të ndryshojë. Ne në fakt duhet të ishim të vetmit, Libra, që duhet të kishte frikë nga zgjedhjet. Pse? Ne nuk kemi qenë pushtet. Ne nuk kemi numërues. Ne nuk kemi para të zeza. Ne s'kemi koncesione. Ne s'kemi tendera. Ne s'kemi polici. Nuk kemi banda. Nuk kemi bashki, nuk kemi televizione, dhe pra nuk kemi frikë, këra ndryshon nga gjithë ju tjerët. Ka shumë njerëz të ditë që abiten edhe gjysma qeverisë ndoshta ose kundër sa tjerë, pse Libra do të hyjë në zgjedhje? A ka opozitë në botë që nuk do të hyjë në zgjedhje? Kush e cilëson në fundit opozitën? Nevoja për të shkuar në zgjedhje për të qeverisur. Me çudia më e madhe sot në Shqipëri është që edhe opozita, edhe qeveria, nuk duan bashkërisë zgjedhje. Tani imagjinoni sikur ndalen 18 qershor, të ketë zgjedhje dhe mos shkojë asnjë nga partitë tona. Shkoj popullit për të votuar, parti mos ket. Askush nuk garon. Çfarë vendi është ky? Ky është shtet qesharak. E do na bëni akoma më qesharak pak se ç'është. Megjithatë, dua t'i jap sot një përgjigje gjithë atyre që e vënë dyshim pozicionin prej opozitarit të vullnetshëm të Librës. Libra nuk vjen nga paratë e pista, prandaj nuk ka frikë atë pak të dy gjëra. Nga reforma në drejtësi dhe nga zgjedhjet. Ka shumë parti që kanë frikë ose nga njëra, ose nga tjetra, ose nga dyja bashkë. Ne nuk kemi frikë gjykohemi. Për kundrazi, mezi presim të vijë ajo ditë, pa përjashtim për gjithë ne. Ata që thonë që Libra nuk duhet të hyjë në zgjedhje se nuk hyj ka partia demokratike, në fakt, i bën një nder shumë të madhe Tiranës, njeriu për cilin sipas tyre janë futur në çadër. Tani ta imagjinojmë për një çast. Çe ç'a ndodh? Nëse Partia Demokratike, pastaj mbas Partisë Demokratike LSI-a, edhe mbas LSI-s Libra nuk marrin pjesë në zgjedhje. A doni dini ç'a ndodh? Ja u them unë. Edi Rama nga kryeministër mund të thet pronar Shqipërisë për një ditë. Nga një Gruevski për Llamarinë mund të thet një Erdogan për Çeliku. Edhe ja të ja them pse. Në qofë se Partia Demokratike nuk hynë zgjedhje, Edi Rama përfundon me të paktën 80 mandate. Me të paktën 80 mandate ka 120 që jemi në këtu. E s'ka nevojnë për askën për qeverisur, askën për qeverisur, dhe është totalisht jashtë kontrolit. Në qofë se LSI-a nuk hynë zgjedhje, Edi Rama përfundon me 100 mandate. 100 mandate nga 120. Për vete, për shokët e vetë, për Rilindjen përgjësi, edhe askush, askush në të republik, nuk mund të akuzoj më. Madje që mund të bëjmë, më shumë se kaq, mund ndryshoj kushtetutën e Shqipërisë, po, me 100 mandate, mund ndryshoj kushtetutën e Shqipërisë, duke na kthyer në republik presidenciale si ajo e Erdoganit, apo dhe më keq se aq. Dhe në këtë rast, nuk jemi vetëm ne të rrezikuar, është gjithë Shqipëria rrezikuar, se marrëzin dhe urin Edi Ramës për të ndaluar, nuk do mund ta frenonim dot me 100 mandate që mund ndryshoni kushtetutën e Shqipërisë. Nëse Libra nuk hyn zgjedhje, nëse Libra hyn zgjedhje, se këtë thon. Edi Rama nga 140 mund përfundon edhe më keq. Me 120 mandate nga 140 deputet. Edhe jo vetëm Shqipëria, jo vetëm Shqipëria. Por ai i parë do ishte jo vetëm jashtë kontrollit, po jashtë orbitës. Tani imagjinoni se çfarë Shqipëria do kishim në këto kushte. Nëse Edi Rama hyn zgjedhje, çfarë do ishte kjo? Në fakt, nëse synle gjithë zgjedhjen. E do hynte Edi Rama vetëm. Ky do ishte një referendum, të cilin unë e kam parë
edhe ju e keni votuar para i viti. Ky ishte referendumi për në Partisë Socialiste, atë të përstritet në qofë se e lëmë të shkoj vetëm zgjedhje, një referendum për vete. Duhet a lëmë të bëj një referendum për vete. Kjo ndodhi vjetë Partisë Socialiste, edhe kjo është arsye pse u shkatruar Partisë Socialiste se lejuat mos ketë zgjedhje, po të ketë referendum për i njëri. Unë nuk kam dërmën të lejoj. E bët njerë me ile, e morët e diramën, i thatë mos shkon zgjedhje për para meje, dojnë të ma ishti prap, nuk i hiki më kësaj gjëje, duhet tjetë për balë. Edhe në qofë se a i do të hiki në 18 qeshorë, edhe kam frikë se po, do hiki edhe nga 18 qeshori, nuk ka bërtarë në 18 qeshorë, do të shtu zgjedhjet, me sa duket, ne do jemi aty, qofë 18 qeshorë, qofë 18 korrik, qofë 18 gusht, qofë 18 shtator, qofë 18 tetor, qofë 18 janar në qofë se doni në prikë të ngricës, libra do jetë në zgjedhje, kur do qofshin zgjedhjet. Sepse ka vetëm një mundësi për të frenuar marrëdhënien e këtij njeriu, janë zgjedhjet e pjesëmarrjes e gjithë partive tona. Ne kërkojmë ta shmangim këtë gjë. Kërkojmë ta shmangim me çdo kusht. Prandaj them se duhet hyjmë zgjedhje të gjithë. Dhe të bëjmë çdo përpjekje për ta bindur Partinë Demokratike edhe gjithë kënd tjetër që të marrë pjesë në zgjedhje, duke filluar e duke rregulluar diçka në sistemin tonë. Padyshim ka shumë gjëra për të rregulluar në sistemin tonë. Ka kolektu që kanë thënë që sistemi jonë duhet ndryshoj, edhe u jam dakord. Ka njerëz që thonë që duhet ndryshojmë sistemi dhe mos shkojmë në zgjedhje me koalicion. Kjo mund tjetë i mundësi. Padyshim mund tjetë me koalicion, mund tjetë një mundësi. Sepse nuk është normale që në qofë se hynë koalicion të madhë, të duhen 5.000 deputet për një deputet, 5.000 vota për një deputet, dhe në qofë se hynë vetën të duhen 12.000 vota për një deputet. Ky lloj sistemi është i pandershëm. Dhe sigurisht ky sistem mund ndryshoj për të shliruar më shumë energji, për të shkuar se cili me ide dhe me pikpamit e veta në zgjedhje, dhe mbas zgjedhjeve, partit janë lira, qoftë rilindja me PD-n, ta bëjnë qeverinë si duan. E dyta, duhet ishte i dorë. Ju duhet ishte i dorë nga numërimi militant i votave. Është e pandershme që 4 partit në Shqipëri numërojnë votat e 50 apo 60 partive. Kjo është totalisht e pandershme. Duhet ndryshojmë numërimi militant i votave, nuk kam se militantët numërojnë votat e gjithë shqiptarëve. E katra, duhet pranoni padyshim monitorim të policisë gjithkohën e zgjedhjeve. Policia shqiptare, mbi cilën ka shumë dyshime për prekje kutish, për favorizim partish, duhet jetë monitoruar nga partit apo nga i sistemi mbikëqyrjes pavarur për të parë se çfarë bën policia në kohën e zgjedhjeve, besoj që është totalisht e mundshme. E tjetër, ka ardhur koha për zgjedh presidentin. E di që nuk do pranoni ta ndryshoni presidentin, t'i japni popullit. Do e zgjidhni prapë vetë. Po këtë drejt nuk mund ta merrni. Në qoftë se mas një muaj, apo mas dy muaj, apo mes tre muaj, vjen koha për të zgjedhur presidentin, edhe nuk mund t'japin popullin shqiptar, kjo shumicë nuk meriton ta ketë presidentin. Ça në mungon sot ne? Imagjinoni të kishim një president superpartës. Ai do i mblidhte partitë dhe mund ta zgjidhte krizën. Kemi president partiak. Dhe prandaj nuk hyn dot në krizë, është i pabesueshëm. Imagjinoni të kemi edhe një tjetër mas tre muaj, një krizë gjatë një vjeçare, dy vjeçare, me president partiak. Nuk mund ta zgjidhte kur. Tjetër, ka arkohet pranoni të kemi parlament më të vogël. 40 burra dhe gratë duhet dalin që këtej. Janë pa nevojshëm. Kemi parlamentin më të madh në Evropë për proporcion, për frym. Një parlament me 100 burra dhe gratë do ishte i mjaftueshëm. Do kishte më pak ignorant që vendosin për mësues të Shqipërisë. Më pak bandit që përcaktojnë prokurorët të Shqipërisë. E më pak evazor që përcaktojnë taksedarët të Shqipërisë. Një parlament me 100 veta do ishte i mjaftueshëm për ne. Dhe në këtë kohë krize, mund ta gjejmë të zgjidhje me shumë zgjidhjeve tjera. E fundit fare, jepini emigrantëve të drejtën të votojnë. Jepini emigrantëve bashkërisht duhet të japin fakt. Të drejtën të votojnë. Shqipëria do jetë vend më i mirë, nëse ata kanë mundësinë të votojnë, edhe të vendosin për gjithë ne. Unë besoj që rrugë tjetër nuk ka. Ne mund t'i rregullojmë pak a shumë standardet zgjedhore në mes kësaj krize që na ka kapur, përgjegjës për cilën sigurisht janë vetëm 3 apo 4 partitë vjetra. Në të kundërt do jetë shumë vonë. Çdo minutë që kalon i shtyn zgjedhjet me të paktën një ditë. Nëse harxojmë 1 minutë sot, zgjedhjet do shkojnë 19 qershor. Nëse humbim dhe nesër, zgjedhjet do shkojnë 20 qershor. Çdo ditë i shtyn zgjedhjet. Megjithatë, më shumë se data e zgjedhjeve, e rëndësishme është që zgjedhjet mbahen. Dhe pastaj në qofë se ka zgjedhje, sigurisht do ketë dhe zgjidhje. Se zgjidhje pas zgjidhje nuk ka, dhe zgjidhje pas zgjidhje
sigurisht nuk mund të ketë. Faleminderit gjithë. Po, fjalën e ka ministri Ametaj.